Kandidati shqiptare për zgjedhjet europiane në Itali, Geri Ballo, është përballur me fyerje dhe kërcënime pas intervistës së fundit në media. Deklaratat e saj, ku ka drejtuar gishtin ndaj ministrit të brendshëm e njëherë zëvendës kryeministrit Matteo Salvini, duke e këshilluar që të mos qëndrojë gjatë në rrjetet sociale, kanë sjellur reagime të simpatizantëve të partisë Lidhja, të cilët në Facebook kanë përdorur një fjalor fyese e kërcënues ndaj saj si dhe ndaj të gjithë shqiptarve. Jam mbathët nga Shqipëria për t'ju shpëtuar të majtës e komunizmit, e tani që jeni në Itali doni të votoni të majtën, jeni të çmendur, vendosini në punë dhe ato pak tru që ju kanë mbetur, shkruan një qytetar me iniciale OL. Kjo është një tjetër shërbëtore false, komenton GB. Me gjithë respektin, por pse nuk merresh me vendin tënd, shkruan një tjetër, e nuk jam racist, a dish. Shko kandido në Tiranë, ktheu në vendin tënd. Nëse je brava, shko kandido në Shqipëri. Atëherë je shqiptare me rrënj muslimane, shkojnë më tej komentet. Ti nuk je italiane, kush të kërkoj, kush të do, kush pyet për ty? Nuk na hyn në punë, shkruajnë ndër të tjera komentuesit. Mjaft prej komentuesve i mshojnë kritikave ndaj kandidaturës së Geri Ballo me të majtën italiane. Flet për regjimin e egër të komunizmit në vendin tënd, e vjen e kandidon me PD-n që është e bia e komunizmit. Geri Ballo në një intervistë për RTV Ora ka shprehur motivin e zgjedhjes së saj për të kandiduar me Partinë Demokratike që, siç thot ajo, është një forcë politike pranë në mbrojtje të drejtave të emigrantëve.